ki familje në këtë rast është që familja me qenë vigilant kur shohin ndryshime te secili antar. Si mi pas të ndryshime tek vajza apo djali që mund të kenë probleme me ankth apo depresion? Po. Për shembull, fëmijët me depresion apo të rriturit, po që kanë do të thotë prindër normalisht se jetojnë bashkë, janë që fëmiu ka shumë probleme me u zgjuar në mëngjes. Do të thotë, ai zgjohet ndoshta i hap syt, edhe është zgjut, po nuk mundet me u zgjuar prej shtratit. Domethënë është ideja që nuk sheh, nëse ti e pyet, ai nuk ka interes. Nëse ti tenton me stimulu, kemi me shku diku, kemi me shku me pa një film kinema, kemi me shku ku do të qoftë që ti e din që ai ose ajo ka interes me shku dhe nuk shfaq interes, po ka qenë interes për të në kohëtë me hershme, në të kaluarën, atëherë automatikisht që duhet me qenë vigilant që mos me u injoru simptomat e tila. Sepse ka shumë raste për shembull që sidomos depresioni, ka lënë heshtje. Edhe është problematik se kryesisht depresioni kur kalon i patrajtuar, edhe kalon në depresion që quhet depresioni madhor, edhe që ka shumë gjasa njeriu me pas mendime për vetvrasje, atëherë do thotë ndodh edhe vetvrasja dhe ne kemi pas ndoshta në momente të caktuara njeriu në shtëpi, por veç nuk kemi arrit me e evidentu edhe me i pa këto simptoma. Edhe ndërsa simptomat e ankthit sa i përket familjarëve, në shumë raste, njerëzit me ankth tentojnë në maksimum, luftojnë me veten, ta menaxhojnë para anëtarëve të familjes këto përjetimet me ankthin, përjetimet me problemet e frymarrjes, djersitjes, mos aftësisë me u ballafaqu me persona, me u ballafaqu me takime. Do thotë, vinë njerëz në shtëpi, vinë musafir, nuk është në gjendje me qëndru me njerëzit. Edhe shmanget vazhdimisht, e që të ne shumë shpesh, do thot ndodh që ne, si shoqëri, nëse dikush largohet në prezencën tonë kur ne jemi musafirë dhe disa anëtarë të familjes, ne zakonisht përfolim se personi nuk po na don, nuk po na pret. Pa fillojmë ta gjykojmë. Fillojmë ta gjykojmë. Edhe këtu janë sjellje që anëtarë të familjes, se një njeri që vjen te ne një herë në muaj, në vjet, ai normalisht që s'mundet me pa, po anëtarë të familjes, një person i cili ka qenë shumë i dashur, i cili ka qenë, do thot, ka pas dëshirë kur kanë ardhur njerëz, ka pas do thot dëshirë me pas biseda etj, edhe tash vazhdimisht tenton me u shmang, gjithsesi tenton me u shmang me ju i grupeve, me ju i takimeve, normalisht që këto ndryshime nuk duhet me i neglizhu. Pse disa persona nuk ja shprehin pra prindrëve, por një problem caktum, në këtë rast me ankth apo stres, apo problemet bashkëshortore ndoshta, ja besoj një kolegës në punë apo një shoqës të shkollës apo fakultetit, por jo edhe prindrit të cilët pra i kanë dhënë ata. Po, secili njeri ka nevojë me u ndjej i sigurt, qysh thash edhe më herët. E kjo siguri ofrohet kur dikush të fol edhe ti i thu, po të kuptoj shumë mirë, unë e di qysh ti ndihesh, që edhe njeriu fol me çat person i cili të ofron siguri, qoftë kolegu i punës, qofsh një shoqe apo një shok jashtë shtëpisë. Edhe kjo i bjen që antarët e familjes, qoftë nana, baba, vllau, motra, nuk e kanë ofruar këtë siguri të personit. Edhe kjo është ideja që ne, që prindërit duhet të krijojnë lidhje të mira, emocionale me fëmijët e vet, të mos injorohen djeshmëritë e tyre. Pra po kthejnë ata jo maca që na e kemi injoruar. Por a vlen kjo edhe për fëmijët që duhet ta kenë një raport të mirë me prindërit? Pra lidhjen emocionale, prindër fëmijë po, por edhe fëmijë prindër po. Gjithsesi, normalisht që duhet të jetë edhe dy anshme. Po nëse e marrim, do të thotë prindi i ka kalu shumë faza të zhvillimit. Është më i pjekur nëse mund të themi. Po, është më i pjekur, edhe normalisht që roli i tij është më i madh sa i përket krijimit të këtij relacioni, sepse ka shumë raste, për shembull, ju thatë më herët, që ka raste kur njerëzit e mshefin i përjetimet e veta të brendshme, nëse e shohin që nuk është diçka në rregull, e fshehin për të tjerëve, për faktin që nuk duhin me e lëndu. Edhe ky është problem në vete, sepse traumat tona si fëmijë edhe gjendjet ju të mira të nanës, shembull po e marr në këtë rast, për shkak të abuzimit ndaj babës, ne